interesante që vende tona më të ata që ne quajmë vende më miq kanë këngulur në fundin e listës ngri. Për shkak të mbajmë një sipas informacioneve që un kishe nga salla kur bër monitorimi i vitit 2018, ka qenë fajsues shtet bashkuar të Amerikës ka kërkuar që Shqipëria të Shqipërisë mos i kalojë raporti. Vetëm për shkak të kësaj që tha dhe zoti Lutfi, sepse Shqipëria nuk ndjek hetimin, pastrimin e parave në krimet që ndodhin jashtë territorit të Shqipërisë. Në vetëm pastrimin e parave, edhe financiarul terorizmit mund të ketë qenë çik do ose mund të ketë pas në problem sporadik, por pastrimi i parave ka qenë problem thelbësor. Dhe kurba pra e zbatimit të rekomandimeve. Kur në momentin kur bie poshtë në nivel të tillë që konsiderohet i papranueshëm nga sepse ekspertët e manivalit janë ekspertë nga vendet anëtare të Evropës. Çdo vend ka 2-3 ekspert dhe ata zbatojnë, monitorojnë zbatimin e rekomandimeve nga një vend i caktuar.